Më 11 këti muaj, kujtimi hieromartirit të shenjtë Vlashi, episkopi Sebastës, dhe atyre që ishin me të. I lindur në provincën e Armenisë, dhe mjek për nga profesioni, Shën Vlashi bënte një jetë si ajo e Jovit të drejtë, duke që një paqortueshëm dhe i drejtë, dhe një njeri që kishte frikë nga Perëndia dhe i shmangit të keqes. Virtytet e tij fituan vlerësimin e të gjithë banorëve të qytetit dhe u zgjodh episkopi Sebastës në Anatolinë Lindore. Gjatë përsekutimit të madh, pohonte me guxim Krishtin dhe inkurajonte martirët të luftonin deri në fund luftën e mirë të besimit. Shenjti vizitoi Shenefstratin në burg para martirizimit të tij të lavdëruar dhe celebroi liturgjinë hynore. Më pas mlodhi lipsanet e pesë martireve për t'i nxjerrë përpara popullit me qëllim që t'i nderonte. Pas disa kohësh, ai u tërhoq në malin Argea, në një vend shumë afër Sebastës, ku jetoi mbyllur në shpellë, duke i u lutur Zotit, pa patur asnjë shpërqendrim, të tërhequra prej aromës së virtyteve. Kafshët e egra i afroheshin shenjtit si një Adamit e dytë dhe e pristin me qetësi në hyrjet e shpellës, që ai të përfundonte lutjen e tij dhe t'u jepte bekimin ose t'u shëronte plagët. Gjatë mbretërimit të perandorit Licinius, Agricola, guvernatori i Kapadokis, erdhi në Sebastë për të dënuar të krishterët. Ai kishte plan që të krishterët të cilët këmbgulnin në besimin e tyre, t'i bënte ushqim për bishat në amfiteatër dhe i dërgoi ushtarët në malin Argea që të kapnin kafshët e egra. Shumë të çuditur, ushtarët hasin në një grup kafshësh të egra, luan, tigra, arinj, ujq, dhe të tjerë që po rrinin në paqe së bashku për jashta shpellës së Shën Vlashit. Ata informuan guvernatorin që i dërgoj të arrestonin shenjtorin. Ky i fundit i përshëndeti me dashuri dhe u tha atyre se ishte njoftuar për ardhin e tyre nga një vizion. Shumë pagan që e takuan shenjtorin në rrugë, provuan paqen dhe mirësinë e jashtëzakonshme që dilte prej tij dhe u kthyen te Krishti. Sëmundjet si të njerëzve ashtu dhe të kafshëve shëroheshin ndërsa i kalon të sandejmi. Një nën e dëshpëruar i solli birin e saj që ishte mbytur dhe ishte në rrezik të vdiste nga një hal peshku. Shenjtori e futi dorën në gryken e djalit dhe ia hoqi halën. Ai u lut Zotit që t'i rrihte djalit përsëri shëndetin, si dhe atyre që e lusin shenjtin në rastet e tilla. Pas kësaj ia ktheu djalin të ëmës me shëndet të plot. Kur arritën në Sebastë, ata e nxorën Vlashin përpara gjyqit. Shenjti qëndroi pa epër ndaj pyetjeve dhe presioneve të Agrikolës dhe dënoi me forcë nderimin e idhujve. Menjëherë nisën torturat. Gjatë torturave të tjera, ai tha guvernatorit: "Nuk kam frikë nga torturat e tua, sepse shikoi përpara gjëra që do të vinë." Pas kësaj shenjti në mbuluar me gjak, e futën përsëri në qelinë e tij. E shoqëruan 7 gratë të devotshme, që e luenin fytyrën me gjakun që i rrihte nga plagët. Atëherë edhe ato i arrestuan dhe i çuan te guvernatori, që i kërcënoi me tortura në racë nuk ofronin sakrificë idhujve. Ushtire në fillim sikur do ta pranonin dhe kërkuan që idhujt të silleshin në brigjet e liçenit. Ishte po ai liçen që do të bëhej dëshmitar i betejës së 40 martirëve, që do t'i lanin me nderim para se t'u ofronin sakrificë. Sapo i sollën statujat, ato i flaken më njëherë në thellësi të liçenit. Agricola u turbua kur mësoi këtë lajm dhe urdhëroi të ndiznin një zjarr dhe t'i shkrinin plumb në një enë të madhe, kurse atje pranë të vendosnin sende me vlerë. Ai u tha grave se duhet të vendosnin nëse preferonin torturat apo rrobat dhe xhevahiret e vyera. Njëra prej grave rendi dhe i flaku rrobat e shtrenjta në zjarr, e nxitur edhe nga dy bijet e saj. "Mos na lër, ashtu siç na ke ushqyer me qumshtin tënd. Lerna të ndjekim në mbretërinë e qijeve." Tirani i torturoi gratë, por me që mbetën të paprekura në mënyrë të mrekullueshme. Edhe kur i hodhën në mes të flakëve, me pas u prenë kokën. Pas i dështoj me përpjekjet e ti për të thyër vendos shmerin e Vlashit, guvernatori dha urdhër që ta hidhnin në liqen. Martiri i shenjtë bëri shenjën e kryqit në breg të liqenit dhe nisi të ecte mbi sipërfaqen e ujit, ashtu si shpëtimtari në detin e Galilesë. Kur mbërriti në mes, i ftoi paganët të vinin atje nëse besonin vërtet në Perëndinë e tyre. Në këtë mënyrë, 68 prej tyre morën guximin të pranonin atë sfidë dhe u mbytën. Në këtë kohë plot shkëlqim, u shfaq një ëngjël dhe i tha shenjtorit të kthehej në breg për të marrë kurorën e martirizimit.
kur ai dhe dy fëmijët e patrembur u dënuan me prerje koke. Shën Vlashi, duke shkëlqyer me dritën hynore, bëri një lutje për të gjithë ata që do të kërkonin, ndërmjetimin e tij në çdo kohë për sëmundje dhe sprova. Zoti u shfaq në këtë çast tek ai me lavdinë e tij duke thënë: "E kam dëgjuar lutjen tënde dhe do ta plotësoj kërkesën." Trupat e martireve të shenjtë u vendosën për t'u prehur në tokë dhe u bën burim rrekullish për ata që vinin çdo vit në vendin e martirizimit për të kremtuar kujtimin e tyre. Shën Vlashti është një nga shëruesit e shenjtë më të nderuar si në lindje, ashtu dhe në perëndim.